Vazhdon që të jetë Fadil më i pabindur ndaj rregullave të rregullave rrugore. Burrat apo grat? Zakonisht unë si kompsor flas. Këtë gjë nuk mund ta ndajm, po zakonisht grat nuk vlerësojnë riskun më shumë se sa një burr. Që do thot, nëse një burr do jetë pranë ndërprerjes së fluksit televizive në rrugët interurbane kryesore apo në autostrada, një burr e di që kujdesa këtu ka një rrezik shumë të lartë. Ndasaj një grua e kryen ndërprerjen të mirëshme edhe pa e menduar hiç që mund t'i humbasë jetën aty. E kuptoj. Dhe kjo zakonisht ka të bëjë në rrugët interurbane. Ndërsa në rrugët urbane është e miksuar, mund ta quajmë. Është e miksuar si nga ana e burrave dhe nga ana e grave, nuk mund ta ndajmë. Okay. Nuk bëjmë dot një ndarje gjinish, po në këtë rast thua mundet që të bësh një dallim. Edhe burrat në Shqipëri janë ose ndryshe moshat e treta, kanë lëzotruar një letër drejtimi, kanë një informacion më të detajuar, ndërsa në vitet e fundit ka ardhur kjo frymë në Shqipëri që një femër mund të një grua mund të japi një mjet. Po përqindjet sa i përket aksidenteve të cilat shkaktohen për shkak të këmbësorëve, kemi? Shumë mund ta quajmë. Shumë unë flas edhe në kryerjen e akteve të ekspertimit, dhe në shumë aksidente ndodhin pikërisht për fajt të këmbësorëve. Nëse një drejtues mjeti, se shpeshherë kjo është një diskutim i madh që ndodh edhe pranë organeve të akuzës, që nëse një drejtues mjeti e tekalon normat e shpejtësisë në rrugë interurbane kryesore apo dytësore, nëse jemi në rrugë interurbane dytësore, shpejtësia maksimale juaj është 80 km/h. Dhe një drejtues mjeti mund të qarkullojë me 110 km/h, 30 km mbi normën e lejuar. Dhe pikërisht këtu mund të kesh shkaktuar vdekjen e një këmbësori. Dhe shpeshherë është kryer. Kush e merr në këtë rast? Padyshim gjithmonë un jam drejtuesi mjetit. Gjithmonë jam me pjesën që këmbësori do të kalojë pranë vija, pranë vend kalimit të këmbësorit. Jo, fal, nëse ndodh një gjë e tillë pra që personi kalon. Kalimi rrugës gjithmonë është determinante për. E di pse më kujtohet ky aksidenti fatal në përballa stirit në atë rrugën ku një këmbësor ka kaluar, aty faktisht ka dhe ato bordurat e larta, nuk e di se si ka arritur të kalojë. Dhe u bë virale si video dhe personi që i përjepte automjetit e ka fluturuar në anëzirët e fatkesi që ka humbur jetën. Një ngjarje shumë e rënda jo. Ka edhe disa detajet të tjera. A abuzohet në njëherë me këmbësorin? Në aspektin e... Në aspektin edhe ligjor. Ose në aspektin dhe hetuas. Të pyes për këtë sepse... Asnjëherë. Unë kam njohur, të paktën në këto vite gazetari, kam parë edhe raste ku i është lënë faj këmbësorit, edhe kurse ka padur këmbësorit. Këtë gjë nuk mund ta them, çdo ngjarje ka natyrë të ndryshme, shpeshherë në zhargonin e përditshëm çdo qytetar mund të tregohet para gjykues ndaj një ngjarje, por nëse asaj ngjarjes i afrohesh dhe je i përfshirë, e kupton mënyrën se si mund të ketë ndodhur ngjarja, sepse siç është ai rasti që përmendë edhe në Astir, themi që drejtuesi i mjetit ishte me shpejtësi ndaj ka. Po edhe rruga aty duket është 10 km në orë nëse nuk gabohem, apo është 10 km në orë, ka ndryshuar. Ka ndryshuar. Ka ndryshuar sinjalizimet sepse ajo më përpara ka pasion kanë tjerë ndërtimi, por endi përmrani rrugës ka marrë masa duke ndryshuar sinjalistikën. Dhe si që është e rasti që neve diskutuam, drejtuesi mjetit mund ta tejkaloj normën e shpejtësisë, por këmbësori nuk duhet të ekzistonte fare në këtë lloj segmenti. Shkoj vetëm pak në këto momente tek Lediana edhe